ose si mbyllur të vëqe. Një vil 4-4 që ishte këthyër në strofë kulkrimi në shijak të Durësit. Këto pamje vinë nga ambientet e brendshme të shtëpis ku dykatet e fundit të saj ishin përshtatur si shtëpi bari në të cilën rritej kanabis me lampa. Policia e Durësit njoftoi se vuri në pranga pronarin e shtëpis Fredi Krasniqi dhe shpallin në kërkim vëllain e tij Selman Krasniqin. Në fshatin Sallumane u zbulua ambienti dyshuar banes 4-4-she në prosit të vullëzërve FK dhe SK. Gjatë kontrollit në këto dykate u gjetën dhe u sekuestruan 424 bimë narkotike kanabis, 222 lampa elektrike dhe pajisje të tjera që shërbenin për kultivimin e bimëve narkotike. Por jo vetëm që shtëpia ishte përshtatur për prodhimin e lëndëve narkotike, gjatë kontrollit të imtësishëm në një pjesë të shtëpisë u gjetën një arsenal me armë luftarake. Në një ambient me mur të dyfisht të kësaj banese, është gjetur i fshehur një arsenal armësh i përbërë nga 10 armë zjarri Kalashnikov, një armë zjarri pushk, një armë zjarri automatik sharc, granata dore, një hark luftarak, një jelek antiplum, një palë dulbi dhe municion luftarak dhe krerë të ndryshëm që u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Policia tha se dyshonte se armët i përkisnin një grupi kriminal dhe kanabisi financohej punga i njëti grup, por nuk dha detajet të tjera sa i përket drejtuesve të këti grupimi. Dyshohet se armët e gjetura në këta ambient mund t'jem fshehur nga pjestar të grupeve kriminale dhe nga hetimet dyshohet se dhe kultivimi bime narkotike mund t'jetë financuar nga pjestar të këtyre grupe. Selman Krasniqi shpallur në kërkim është një person me precedent të mëparshëm kriminal pasi ai u arrestuan vitin 2017 në Shijak për armbajtje pa leje.